Dola me roçkë, do me thënë. Ej, Qa ke bërë, si ke qenë? Mirë, mirë, qa bën? Që ke zbukuru i çik? Qa të bëjmë, ore, ja, të njëjtat. S'kemi që. A je shëndosh? A je shëndosh, a qa ke bën? Po përshëndosh, ore, kemi ramca, dhe isha me Ramazan, me thënë vërtetën. Për shëndosh, thot kemi ranca. A je dobsu, do me thënë. Kemi ramca tash dhe Ramazani gjithmonë, Se ai mbajte agjërim? Po normal, Allah ta pranof. Amin, inshallah. Ku e ke gjyshën? Gjyshja gjumë është, po nuk është në shtëpi, kemi lënë nga xhaxhai. Se? E mori djali vetë. Qa thuar? Po. E mori pra që i bën një me këto gjëra, e kupton, është në një mod. Po pra, atë po mendoj unë se thash kur është e ju për zotin, nuk e di. Para 4-5 ditësh ishte të menu, thash gjynaf, gjynaf se ajo është dhe plak e smur. Po menoja pastaj thash po kur të vdesësh ti me klevisin kush do e maj? Po harrova që ka fëmijët e vet shumë. A vdek vetë ore, shikoje. Valla ai ty ka për të marrë Zoti më shpejt. Me rob shtëpi, ja vdiqet ju kush do e maj? A është vërtet që ti ke për të vdekur më shpejt me meje? Po plak, e kam seriozisht. A është Disney kush do e maj gjyshën? Më shpejt me meje ajo. Ë? A është e vërtet që ti ke për të vdekur më shpejt me meje? Po po, normale. E amin inshallah. Ti qa? E kam se në kokë familje jam të bëma beta mama burr. Kush do e ma, kush do kujdeset për gjyshin kur vdisni ju? Apo do rritet te çunat e vet? Ai, tash i Zoti e ka në dorë atë, o Greca. Po jo Zoti e vlla se vjen me moshë ajo tash po kujdeseni ju. Do vi ditë do vi ditë do plakeni ju, kush do kujdeset për?